Shqipëria do të synojë në muajin nëntor për herë të parë në histori të arrijë në Kupën e Botës. Për ta bërë këtë, kuqezinë duhet të fitojnë patjetër ndaj Andorrës dhe më pas të shpresojnë që Anglia të mund Serbinë për të siguruar vendin e dytë. Aktualisht kuqezinët janë në kuotën e 11 pikëve pas 6 ndeshjeve të zhvilluara, teksa maksimumi pikëve që mund të arrihen është 17 pikë. Por ky nuk është një rekord, pavarësisht se Shqipëria siguron zyrtarisht pjesëmarrje në play-off. Kuqezinët kanë bërë edhe më mirë se kaq, megjithatë nuk ka qenë fati ynë për të shkuar më tej, pasi kundërshtarët kanë bërë edhe më mirë se Shqipëria, duke e lënë ëndrrën tonë në gjysmë. Shqipëria ka arritur rekordin historik të pikëve në botrorin e shkuar, aty ku në kualifikuese kuqezinët arritën të grumbullonin plot 18 pikë, duke marrë 6 fitore. Megjithatë, Shqipëria humbi 4 ndeshje direkte me kundërshtarët e saj, duke u mundur 2 herë nga Anglia dhe 2 herë të tjera nga Polonia. Në këtë mënyrë, kuqezinët u renditën në vendin e tretë në grupin që ishte i përbërë nga 5 skuadra. Megjithse Shqipëria ka arritur shifrën më të lartë të pikëve, këtë vit Shqipëria ka një mesatare më të mirë pas 6 sfidave të zhvilluara, sepse mesatarja është 1.83 pikë për ndeshje. Nëse arrin të fitojë ndaj Andorrës dhe të mundet nga Anglia në skenarin më të mirë të mundshëm, atëherë Shqipëria do të ishte në mesataren e 1.75 pikëve, që do të thotë një mesatare më e ulët se viti i rekordit. Në 6 botrorët e fundit, Shqipëria nuk ka arritur të jetë ndonjëherë pretendente për vendin e dytë dhe këtë e tregon numri i pikëve që ka arritur të marrë në ndeshjet e zhvilluara. Kështu rekordin më negativ kuqezinët e kanë në kualifikueset e botrorit 2010 që luhej në Afrikën e Jugut, aty ku mbyllej grupi me vetëm 7 pikë në 10 ndeshjet e zhvilluara. 11 pikë kuqezinët kanë marrë në kualifikueset e botrorit 2014, ndërkohë që 13 pikë ka grumbulluar në kualifikueset e botrorit 2006, por aso kohë kuqezinët zhvillonin plot 12 ndeshje. Kështu ëndra e madhe për të arritur në Kupën e Botës pritet të jetë këtë vit, kur kanë mbetur edhe 2 ndeshje për të luajtur. Në kualifikueset e këtij botrori, 6 grupe janë me nga 5 skuadra, pjesës së cilës është dhe Shqipëria. Anglia është ekipi vetëm evropian i kualifikuar zyrtarisht në botror, ndërkohë që lufta për vendin e dytë është ende e hapur. Sa i përket vendeve të dyta në grupet me 5 ekipe, Shqipëria është skuadra që ka grumbulluar më pak pikë se 4 skuadrat e tjera. Rekordin aktualisht e mban Italia me 15 pikë, por që vendin e parë e ruan Norvegjia me 6 fitore në 6 ndeshje. Pavarësisht kësaj, lufta do të jetë e ashpër deri në javën e fundit të ndeshjeve, kur dhe do të ndahen skuadrat e kualifikuara.